Ndodhë shumë shpesh që problemet mes Kosovës e Serbisë fillimisht manifestohen tek shqiptarët e Luginës Preshevës. Po përmendë një fakt, në mars të vitit, të këti viti, neve kemi pas një premtim nga ambasadat mike të Luginës Preshevës, se në muajnë mars do të njëhen diplomat e studentëve shqiptarë Luginës Preshevës, të cilët studiojnë, kanë studuar në Kosovë. Në atë periudhë ishte çështja e dinarit dhe Serbia mori si pretekst për ta shtyjë këtë proces që është zakonisht të rëndësishëm për shqiptarët e Luginës Preshevës. Kjo nuk duhet të ndodhte absolutisht në asnjë mënyrë, por normalisht që atmosfera mes vendeve ndikon pastaj edhe manifestohet tek ne. Nëse më lejohet ose nëse ka vend edhe kjo çështje, edhe në kohën e Open Balkan, një iniciativë e cila në një shoqëni normale është dashur që jashtëzakonisht shumë të përshëndetet, por unë besoj që testi më i mirë i Open Balkan kanë qenë shqiptarët e Luginës Preshevës. Ka Sepse funksionuar tonë si pas jush? ka pas një iniciativë të cilët normalisht sot i gëzojmë për shkak të Open Balkan, por jo në nivelin ose në masën e durur e cila në mënyrë të bërit bërdejt e kishë përmisu situatën tonë atje. Për që farë arsye po them këtë? Sepse po të paraqitet ndonjë investitor nga Shqipëria për të investuar në Luginë Preshevës, jam i bindur se ai do të bëhet. Pra ai do mund të investojë diku tjetër në Serbi, po jo në Luginë. Pra ndaj unë besoj se tezi të vërtetë i atij procesi kanë qenë shqiptarët e Luginës Preshevës.